Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Habit eksperti që sot duhet të flini me çorape, ja pse. Ka njerëz që dimër apo verë nuk veshin çorape kur flenë, por mjekët këshillojnë që duhen veshur. Por përse? Këtu ju kemi sjell arsyet pse duhet të vishni çorape kur shtriheni për të fjetur gjumë. Kur vishni çorape ju mund të flini më shpejt, kjo për faktin se çorapet ju ngrohin këmbët. Dhe kur ngrohen këmbët, dërgohet një mesazh në trurin tuaj për të ulur temperaturën e trupit. Çorapet mund të parandalojnë sëmundjen e rejnaut kur gjaku nuk qarkullon si që duhet dhe kjo shkaktohet nga stresi ose i ftohti. Do të flini më rehat, do të jeni më të shëndetshëm. Veshja çorapeve kur flem është veçanërisht e mirë për gratë të cilat janë në menopauzë, sepse ulë zjarmin që ato mund të kenë për brënda. Nëse vuani nga qarja e thembrave ose ashpërsia e tyre, vishni çorape gjatë natës në mënyrë që t'i keni këmbët më mirë, para se t'i lueni këmbët me pak krem ose locion hidratues dhe pastaj lini çorape të bëjnë magjinë e tyre. Kur bëhet fjalë për të veshur çorape në shtrat, gjithçka varet nga preferenca tuaja personale. Disa njerëz nuk mund të bie në gjumë nëse nuk i kanë veshur çorapet e tyre. Por, kjo për disa njerëz nuk mund të flenë nëse nuk i kanë çorapet e tyre dhe të ngrohta, pasi kështu ata ndihen më rehat, ndërsa disa të tjerë nuk durojnë dot djersitjen gjatë natës dhe për këtë arsye, ata zgjedhin që të flenë pa çorape, por si që duke, gjumi me çorape mund të ketë disa pasoja jo të këndshme dhe nëse jeni mësuar t'i lini çorapet brënda natës, këtu do t'ju tregojmë se çfarë ndodh me ju. Sa do e çuditshme të duke, gjumi me çorape mund t'ju ndihmoj për të fjetur më shpejt. Kjo sepse rregullimi i temperaturës është një pjesë e domosdoshme e ciklit të gjumit. Sikurse e dim, gjumi është një pjesë jetike e jetës së gjithë secilit. Mbi të gjitha, njerëzit kalojnë rreth 1/3 e ditëve të tyre duke fjetur. Instituti Kombëtar i Shëndetit në SBA thotë se gjumi është thelbësor për funksionimin normal të trurit dhe trupit. Shumica e njerëzve kanë vështirësi të flenë her pas here. Një hile që ata mund të mos e kenë provuar është që të flenë me çorapet e tyre. Gjumi me çorape ka disa përfitime që ndoshta nuk i dinit. Çorapet ju ndihmojnë që t'ju zdërë gjumi. Mund të mendohet se mbajtja e çorapeve në shtrat thjesht do t'ju ngrohë këmbët, por në realitet ky zakon ndihmon në rregullimin e brendshëm të temperaturës të trupit. Një studim i vitit 2007 raporton se të rriturit që vishnin çorape në shtrat flinin më shpejt. Ngrohja e këmbëve dhe e duarve bën që enët e gjakut të zgjerohen, një përgjigje që quhet vazodilatacion. Kjo çliron nxehtësi përmes lëkurës dhe ndihmon për të ulur temperaturën e trupit, që nga ana tjetër i dërgon një mesazh trurit se është edhe ora e gjumit. Studime në përgjithësi sugjerojnë se lëkura e ngrohtë shndërrohet dhe shoqërohet me një gjumë më të shpejtë. Reduktimi i simptomave të rejnaut, duart dhe këmbët që janë gjatë gjithkohës të ftohta mund të jenë shenjë e sëmundjes rejnaut. Rejnaut është një gjendje e cila prek enët e gjakut në lëkurë. Sulmet zakonisht ndodhin për një person që i cili është i ftohtë ose i stresuar. Gjatë një sulmi të tillë, qarkullimi i gjakut në duar ose edhe në trup arrin që të zvogëlohet.
përfitimet e çuditshme të të fjeturit natën me çorape. Pengon djersitje natës. Çorape në këmbë gjatë gjumit ndihmojnë në rregullimin e temperaturës trupore, derisa trupi aplikon procesin e ftohjes. Ky tip i kontrollit të temperaturës së trupit mund të jetë i dobishëm në pengimin e afsheve të nxehta gjatë natës dhe të djersitjes së tepërt, e cila mund të shkaktojë çrregullime gjumi. Zbut problemin e lëkurës së thatë. Personave të cilët ballafaqohen me problemin e lëkurës së thatë posaçërisht në muajt e dimrit kur temperaturat janë të ulta, u bëhen edhe shputa të thata, por edhe u pëlcasin. Një gjë e tillë mund të shkaktojë dhimbje të padurueshme për ju dhe të papërballueshme. Mirë po, përveç kësaj, ato nuk duken as të bukura estetikisht dhe për këtë arsye, njerëzit shpenzojnë shumë të mëdha parash për të ndihmuar thembrat e tyre. Përdorimi i kremit të përditshëm në këmbë para gjumit dhe mbathja e çorapeve të pastra prej pambuku ndihmon që të shmanget zgjimi me shputa të dhimbshme dhe njëkohësisht të thata. Çorapet mund të mbajnë ju më të shëndetshëm. Për shkak se gjumi me çorape ul temperaturën e trupit dhe ndihmon që qarkullimi juaj i gjakut të jetë më i mirë, ju atëherë keni një shans më të lartë për të fjetur më mirë dhe më të shëndosh. Më shumë gjumë barazohet me një shëndet më të mirë, lumturi dhe energji e cila do të forcoj trupin tuaj për gjatë gjithë ditës. Besojnë ose jo, studime gjithashtu kanë treguar se çorape gjatë natës ndihmojnë në pagjumstin dhe në mënyrë që ju t'ju zërë gjumi më shpejt për shkak se stabilizon temperaturën e trupit tuaj. Përse ndonjëherë duhet të fusë një speca djegës në çorape? Ekspertët besojnë se këmbët janë shumë të lidhura me pjesën tjetër të trupit tuaj me 72.000 mbaresa nervore, nëse cilën këmbë të cilat korespondojnë në zonat të ndryshme. Ndërsa plakemi, qarkullimi në këmbë nuk është më si dikur dhe mund të na duhet ndihmë për të mbajtur komode. Një mënyrë e thjeshtë që mund të ndihmoj është speci djegës. Speci djegës mund të ngrohë këmbët tuaja. Të gjitha specat përmbajnë një përbërës të quajtur kapsaicin. Kur hani diçka që përmban këtë përbërës, ajo rrit qarkullimin në trupin tuaj. Gjithashtu, kur ky përbërës bie në kontakt me lëkurën, bën që enët e gjakut të zgjerohen duke nxitur rrjedhjen shtesë të gjakut dhe duke siguruar ngrohtësi në zonë. Ky trik është veçanërisht i efektshëm gjatë ftohtit ekstrem. Nëse jetoni në një vend me klimë të ftohtë, kjo hile mund t'ju vinë në ndihmë. Është treguar se cilësia e gjumit mund të përmirësohet vetëm duke rregulluar temperaturën e këmbëve. Nëse keni provuar shumë gjëra për t'ju ndihmuar për t'i mbajtur këmbët të ngrohta gjatë dimrit, por asnjëri prej tyre nuk ka funksionuar, speca djegës janë zgjidhja. Mënyra më e lehtë si të aplikoni specin djegës. Mënyra më e thjeshtë për të përdorë plurin spec djegës për të ngrohur këmbët tuaja është të spërkatni pak në këmbë ose në çorape dhe ta përhapni në mënyrë të barabartë në përkëmbë dhe gishtërinj. Sidoqoftë, duhet të keni kujdes që të mos të përdorni shumë. Disa rreziqe të mundshme. Megjithatë, ekziston edhe efektet anësore. Pluri djegës mund të bëjë që çorapet e bardha të bëhen rost, plus do të keni erë speci. Keni kujdes të mos përdorni shumë në fillim sa po të zbuloni se si kjo reagon me këmbët tuaja. Rekomandohet që sasia e specit të kuq djegës të rritet gradualisht deri sa ju të gjeni sasinë e dur për ju. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen
edhe shokët tuaj. Faleminderit.